vendosja e një zonje si kryetare parlamenti ja del të zbusë situatën në momentet vështira? Flas, opozita kthehet pas goxha periudhe mungese, ndoshta vjen më e karikuar. E uroj dhe besoj fort këtë gjë. Po? E shpresoj shumë këtë gjë, megjithëse ka pasur edhe reagime negative, seksiste, të faktit që ka mbi 50% të gra në kabinet. Shiko, këto janë gjëra që ndodhin, nuk është, shoqëria duhet të vazhdojë të emancipohet. Kështu që dhe komentet e shumë kujt që këtë gjë e shikon si një gjë negative, që nuk është as pak, duhen marrë me rezerve dhe duhet të mbeten në minorancë. Besoj që shoqëria shqiptare tashmë përtyp mirë faktin që në drejtimin e punëve të vendit, qoftë edhe të një institucionit të rëndësishëm siç është Parlamenti Shqiptar, ka zonja dhe gra dhe nëna të nderuara të këtij vendi. Motra, shoqe tona, kolege tona që më realisht meritojnë, madje kanë merituar dhe kohë më parë që të mbajnë këto vende të rëndësishme në drejtim. Flasim pak për ju personalisht, do të jeni në parlament? Besoj që po. besoj dhe unë që do të jeni me largimin e zonjës Naja Daçomo, por mbi të gjitha, edhe antare kryesie, pra le të themi prapë përgjegjësi e shtuar përsëri pjesë politikës aktive. Mund dua ta falenderoj çdo antar të Asamblesë Kombëtare që më votoi edhe me votë besimin e tyre më mundësua për të disatën herë të jem antare kryesie. Tashmë janë shumë vite që jam antare kryesie, kështu që për mua është e njëjta përgjegjësi le të themi që kam pasur, por riafirmimi dhe rikonfirmimi edhe në momente kur ti nuk je pjesë e qeverisjes, apo nuk e di, prap mbetet një vlerësim i madh që t'jepet nga pikpamja politike dhe partijake gjithashtu. Po, besoj do të vazhdoj të jem pjesë aktive e politikës dhe nuk kam menduar në një herë që edhe sikur të mos isha antar i kryesie nuk do t'isha. Pra që kohë sa mendoj dhe besoj që akoma kam gjëra për të thënë dhe dhënë shoqërisë. Kryetare e Komisionit Parlamentar për... Kjo është një gjë që do diskutohet në grup? Është një gjë që them, do t'a synonit? Do ju pëlqente si detyrë? Po, shiko, unë e kam bërë këtë detyrë për kohë të gjatë, kështu që nuk është se... Të ri. Nuk, e kam bërë. Ajo vjen natyrshëm. E rëndësishme është që për momentin do të vazhdoj të jem zëvendës presidente Asamblesë Parlamentare të NATO-s. Po. Kështu që kjo është një detyrë shumë... Që dhe të paktën arrita kuptojnë nga fjalët tuaja sa më pasion e keni. Detyrë shumë e rëndësishme dhe shumë e lartë. Është një nga detyrat më të larta që një qytetar shqiptar mban në arenën ndërkombëtare, kështu që për mua është një nder që do të vazhdoj ta mbaj edhe për disa vite këtë pozicion. Mua personalisht më bën shumë përshtypje sepse kemi pasur disa herë tema për NATO, ju keni qenë në studio dhe arrita kuptoj nga pasioni që flisni edhe për përgjegjësinë që ndjeni për atë detyrë.